Tërmeti që goditi të martën në Shqiprin ka zgjuar në këmbë shqiptarët e Kosovës, të cilët për 3 ditë me radhë janë vënë në lëvizje për të ofruar ndihmën e tyre për njerëzit e prekur nga ky tërmet. Përveç që ka dërguar ndihmë në zonat e prekura, Kosova ka hapur edhe dyert për shumë njerëz, të cilët janë zhvendosur përkohësisht nga Shqipëria derisa nuk gjendet një zgjidhje tjetër për ndërtimin e shtëpive të tyre. Vendi që ka grumbulluar më së shumti njerëz është pikrisht ky kamp që dikur përdorej nga forcat paqëruajtëse, ndërsa tani qeveria e Kosovës e ka shëndruar në shtëpi të përkohshme për qindra vet. Ushqime kemi të mjaftueshme, batanie, domthonë veshmbathje kemi të mjaftueshme, mjete higjienike kemi të mjaftueshme. Kujdesi shëndetësor është në nivel të duhur, është 24 orë. Kushtet mbrenda nuk janë të këqija ku jetojnë të strehuarit ose ku banojnë të strehuarit. Nuk kemi ndonjë problem ose shqetësim të madh. Mirë po, do të shohim ditëve në vazhdim për me sistemu pak më mirë punë në ushqimit, me qenë se tash kemi mjaftushëm, mirë po duhet me menu më afat gjatë problemin se qysh të kemi 3 herë në ditë ushqim për ta. Faruk Dakaj, drejtor për emergjenca dhe siguri në Prizren, i ngarkuar me detyrën e bashkërenduesit të këti kampi, i tha zërit të Amerikës se aty strehohen bi 500 persona, ndërsa kërkesa e madhe e njerëzve të i kalon mundësit e kampit. Për pasoj, dyert e këti kampi umbyllën për 10 njerëz që kërkuan strehim pas plotësimit të këti numri. Në tha, nuk kemi vend dilni jashtë, nuk kemi vend dilni jashtë. Nuk në sqarojnë fare, vetëm kaq, nuk kemi vend dilni jashtë. Shpin e kam, po shpia ka vënë ulje, se unë i kam shpia private dhe tavani është ulë. Nuk hy dot në shpi. Brenda kampit ka shumë vullnetar. Ne jemi përfaqësuesit studentor të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina, që jemi nga orët e hershme të mëngjesit të ditës së sotshme e deri tash në orët e vonshme të mbrëmjes dhe po mendojmë të vazhdojmë edhe nesër që jemi duke ndihmuar këtu në kampin ushtarak për grumbullimin dhe pastaj edhe klasifikimin e ndihmave të shumta që populli ynë zemërgjir i ka dhuruar. Është një punë goxha intensive sepse ndihma ka shumë, por ato ka nevojë të klasifikohen në mënyrë që të mundemi që në mënyrë proporcionale t'i ndajmë pastaj ato tek të gjithë ata që janë të strehuar në kamp. Përveç në këtë kamp, shumë njerëz janë vendosur në përshtëpitë e familjeve që i kanë hapur dyert për t'i pritur ata. Rrugët e Prizrenit janë mbushur plot me qytetarë nga Shqipëria, të cilët shprehen të emocionuar nga mikpritja. Jemi befasuar nga mikpritja, domethënë, sinqerisht që nuk e prisja. Në për 2-3 dyqane, domethënë, as nuk na kanë marr pagesë dhe kemi pas ofertë edhe për të strehuar në shtëpitë e dikujt këtu, domethënë, s'po ja them emrin me fjalë, por na bënë shumë përshtypje mikpritja. Sinqerisht jam shumë i befasuar, domethënë, nga mikpritja, edhe shumë i emocionuar. Në Shqipëri bilancet e para pas tërmetit flasin për mbi 1200 banesa të dëmtuara, disa dhjetra prej të cilave të shkatruara e të pabanueshme dhe mbi 5200 persona të pastre. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prizren.